Banorët e Torovicës në Lezhë vjojnë të jenë të rizikuar nga gurët të cilët bien nga mali, edhe pse u deklarua se do të merren masa, ende nuk ka nisur asnjë ndërhyrje për të frenuar këtë fenomen mjaft të frikshëm. Specialisti i mjedisit Zefi Meraj thotë se lëvizja e gurëve ka ardhur nga erozioni, i cili është krijuar nga dëmtimi i bimësisë. Ai e konsideron situatën mjaft problematike, ndaj sipas tij duhet bërë një studim i mirëfillt për të penguar rënien e gurëve. Para këtij fenomeni të natyror që kanë rrjedh si pasoj dhe e ndryshimeve klimaterike, por për të shprehur më qartë ne duhet që të kemi disa parametra për cilat ne përmundohem që të studiojmë në të ardhmen. Fenomeni i erozionit dhe shputjes gurëve është e domosdoshmëri që të bëhet një studim i gjithë të dy anëve të malit Kakareqit dhe të Shëngjinit dhe të ndërhyhet me masat ndërhyre në pikat më të nxehta të shkputjes gurëve me masa mbrojtëse për zonat e fshatit Torovic dhe gjithë shtëpive në linën e rrugës dhe e dyta më kryesorja është ndërhyrja me masa biologjike për krijimin e sa të jetë mundur breza mbrojtës të kësaj zone nga mbjellja ose rujtja e bimësisë ekzistuese të kësaj zone. Në këto kushte, në çdo lloj, në çdo periudhë të ndryshimeve klimatike, në rreshjet e mëdha që mund të bien, në mënyrën e mosmenaxhimit, në çdo kohë je i rrezikuar dhe fenomenet nuk janë të parat, por kanë ndodhur tashmë në këtë zonë dhe gjithmonë duhet të ketë parasysh se të bëhet një studim i hollësishëm i kësaj gjendje në këtë zonë të rrezikuar për jetën e njerëzve. Me nisjen e rreshjeve të shiut, rreziku për rënien e gurëve është më evident. Pak ditë më parë, gurët e përmasave të mëdha ran nga mali drejt zonës së banuar, duke rrezikuar jetën e një familje dhe të kalimtarëve në aksin rrugor Ballë-Drejt-Rovic. Në këto kushte, banorët e kësaj zone jetojnë me frikë, ndërsa zgjidhja e këtij problemi nuk dihet se kur do të ndodhë.